Po, zoti Klosi? Për në fakt, një reagim për të dy kolegët edhe vlerësim për opinionet e tyre, janë opinionet një pjesët madhe shëgjërisë të njështë në emigracion edhe ka një gjykim nga larkë për Shqiprinë. Gjërat pak janë pak më ndryshë se sa i komentone, pasi nuk kemi një deputeti cili dënohet për një akuzë. Nuk kemi një përvajsus të opozitës cili dënohet për një akuzë për një nga përvajsus të mazhorancës. Kjo ndodhë për ditë, ka ndodhur nga gjithë nivellet e përvajsusve të opozitës, por ngjarja ose vepra është një përvajsusi të opozitës, i cili mori përsipër që një manipulim të kurdisur në zyrat e Partisë Demokratike, ta marri përsipër dhe të mbaj vetë përgjegjësinë për pasojat që do të kishte nga ky manipulim. Nuk dënohet për akuzën e përfshirjes së vllajit të ish-ministrit në vepra penale. Dënohet për akuzën që ky vetë ka marrë pjesë në një manipulim të një fabrikim provash, fabrikim provash të rreme. Kjo është shpifje, kjo mund të jetë fyrje, kjo nuk mund të jetë fabrikim provash. Fyrje, kjo është manipulim provash. Po pra, po sudi kallëzimi i rrem. Fikim tjetër, pra. Është neni 305 që quhet kallëzimi i rrem. Jo, pra, po tash të gjithë ne që merrem. E di që e di, po dhe po thon. Ajo manipulim, pra. Pra, ke kallëzim edhe ka dhe një logjik pas. A mund ta shpjegoj pak si jurist shumë shkurt. Ervini ka bërë kaq shumë opozit. Ti shkon, presni vendimin e zbardhur gjykatës që të kuptojmë më shumë. Po Ervini ka bërë kaq shumë opozit, ka folur kaq shumë kundra qeverisë. Po, dhe sot është në burg. Por ama nuk është dhe në burg, jo se ka vjedh, se ka folur. Jo se ka abuzu, jo se ka shpordhur detyrën. Po, është në burg sepse ka. Në burg se ka kallëzuar ministrin e Brendshëm. Është në burg sepse ka bërë falsifikim të provave, të cilat janë të dënueshme nga licencionin fuqi. Po, pra, nga i regjimi më parshëm, agitacionë e propagandë, kjo ishte. Pra shkon të a i thoshtë, këtu s'ka bukë, edhe a i shkon në bukë se pogonjente, se këtu s'ka bukë, sepse Republika Popullore e Shqipërisë, ka bukë gjithande. Për rastin në fjalë, është një akuzë nga opozita që ka vitet 2000, kur ka ndodhur një ngjarje. Nuk është një ngjarje. Pati pasoja ajo, soli dreqen e ministrit Brendshëm, soli burgun e vllajit të ministrit, ajo. Ky është ndryshimi, pra ky është ndryshimi ndërmjet krave politike dhe ato që bëri Fatmir Xhafa si ish ministër, dha dorëqen vet. Iku nga ministri. Ai do të thotë edhe mund të rinte si ministër. Po çfarë merite madhe është kjo? Ai duhet të kishte shkuar për shkollën e detyrë. Ti je ministër i Brendshëm, vllajë të vizit lirë. Ç'është kjo punë? Dekada përpara. Jo, jo, kishte një dënim të pakryer. Nuk ishte ekstraduar nga Berisha dhe nuk ishte arrestuar nga Berisha. Po pra, Berishën timo, po jo, pra, po ti ishte për të arrestuar. Po ti ishte për të arrestuar. Fatmir Xhafës është një, dhe themi, një nga momentet e vështira, por dhe të forta, edhe komplimentuese për veprimet e tij si ministër. Pra, nuk besoj se pa bërë gjithë të hapësira që kemi krijuar për reformën drejtësi, për të vërtetën, për bisedën, për hapësirat. A mund të ta drejtoj pra Xhafa këtë komision reformës drejtësi? Kjo po jo, Fatmir Xhafa e drejtoi. Kjo është problemi, se ju keni zgjidhur prap Xhafën për drejtuar komisionin në drejtësi. E drejtoi komisionin e reformës drejtësisë, pati një sukses të cilit të gjithë i referohen. Po si e shpjegoni don që dhe ne që donim dhe ambasadat janë kundër këtij komisioni. Po jo, nuk janë kundër komisionit, por ambasadat kanë përfaqësues të tyre në komision. Dhe kjo tani është bisedë që siç ishte biseda e reformës. Ndërkombëtarët kanë vëzhgues dhe në luftore, do të thotë. Por nuk është se e mbështesin luftën. Edhe një herë, produkti dhe kur zi produkti dhe kur zi produkti, përsëri do bëhemi të gjithë bashkë, se kështu ishte edhe reforma drejtësi. Kur e tham, një nga premtimet e mëdha elektorale të Partisë Socialiste, kur erdhi në pushtet 2013, pa e marrë akoma pushtetin, ishte reforma drejtësi, e mbani më. Një nga 3-4 premtimet e mëdha elektorale. Zoti Shabani i lexon programin tonë. Deputet me pranga në parlament për të votuar reformën drejtësi. Merit e këtyre. E kupton? Me pranga në parlament. Produkti sot. Një kolegi Klosit ka shkuar me pranga në parlament. Produkti nga ato produkte që gjithë bien dakord. O pa pranga do të ngjosh. Po të dëgjojmë. Po pra, pas 12 vjetësh bien dakord që produkti është i qëndrueshëm. Përvajsues Partisë Demokratike për hallin e Sali Berishës e kanë dredhur dhe tani flasin me gjysmë zëri. Por besoj që brënda tyre dhe ata e pranojnë që kjo hapsirë e re në politikën shqiptare është një gjë pozitive, pra reforma në drejtësi. A mund t'ja punjë institucionet pavarë që gjykojnë, pra dhe produkti, ta mbaroj, dhe produkti komisionit të ri, Xhafa, për antikorupcionit,
do të jetë një produkt që përsëri të gjithë do e pranojnë, por momentet janë të tilla që ka nevojë për diskutime, ka nevojë për sqarime dhe padyshim gjitha këto po bëhen. Po patjetër. Ju keni zero vullnet për luftu korrupsion. Zero. Nga e di. Ja i mos ndryrit. E di nga e di un këtë. Po ja të japim përgjigje. Po ju keni një ministri, një ministri antikorrupsion. Ka qenë zëvendës ministri është bërë ministri. Po. Dhe ju çoni më pak kallëzime atje, pra zero. Se sa nisma thurje që ka çu 6 në SPAK. S'është e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Po s'është e vërtetë. Është shumë e vërtetë sepse ke deklaratë të Dumanit në parlament. Pra, po të kishit vullnet ju, por të, lutem, një sekond ta mbaroj. Po të kishit vullnet ju për të luftuar korrupsionin, gjë e parë që do bëni do ta kapni për veshin atë korrupturën që e kam çuar unë SPAK dhe do kishit çuar vetë ju. Por çka keni bër? Edhe mbase ne kemi kallëzuar Ilir Beqaj në SPAK, Rama e ka mbajtur dhe ka promovuar edhe në krye të institucioneve të tjera, të cilat pastaj sot e pam se çka ka bër. Edhe mbase ne kemi kallëzuar Krifsën në SPAK, ai e mori në kabinet. Pra edhe mbase ne kemi kallëzuar këta persona, ai vazhdon t'i promovoj. Pse? Sepse këtu problemi, strategjia ose mantra e Partisë Socialiste ose Edi Ramës është mos u kap. Jo. Po vjedh është tjetër muhabet. Po të kapën je vetëm. Pra, tani po të doni ju për të luftuar korrupsionin, ju nuk mund vendosni në kryet reformës në drejtësi një njeri tani, si Xhafa, një, ju nuk mund të vendosë të kryet policisë shtetit një njeri që është, që SPAK-u i ka marrë celularin, që është në ndjekje penale, pra ju keni zero vullnet për të luftu korupcionin. Zero. Dakor, nuk keni vullnet asa një smathurje për të luftuar korupcionin. Pse? Sepse kjo është baza mbi cili keni ndërtu pushtetit. Keni mendimin tuaj dhe me këto keni kaos në politikë tuaj. Jo, jo mendim. Do shohim sa do vlerësojnë njerëzit për pak muaj kur vinin në elektorat. Aq do të thashë, kjo lufta kundër korrupsionit, nëse ka një forcë politike që e ka marrë seriozisht të punë, është Partia Socialiste. Reforma në drejtësi është shprehje e qartë e këtij vullneti. Unë, meqense merrni me historitë mia, kam qenë ministër antikorrupsion vitin 2001. Pra kjo parti, sa është Partia Socialiste në pushtet, krijon institucione që si ky institucion që është tani ministri i shtetit antikorrupsion, i cili përpiqet që përveç asaj që ka qeverinë më të korrupuar botës. Çfarë ironi. Sa keni kallëzuar? Ka ministri antikorrupsion. Po ka qeverinë më të korrupuar botës. Sa ka çuar SPAK? Ky sistem. Sa ka çuar në prokurori? Po ta them, po ta them, po ta them. Un kam qenë ministri i turizmit dhe mjedisit dhe kam pasur më shumë se 6 raste. Sa ka çuar tani, lere atëherë.